Vajzat dhe grat me aftësi të kufizuar kanë zgjedhur këtë fillimjavë për të protestuar përpara bashkisë së Durrësit. Eksa Tasha, si përfaqësuese e tyre, ka folur për mediat duke shpjeguar arsyet e kësaj proteste. Mungesa e infrastrukturës dhe aksesit në institucionet shtetërore i ka bërë ato të mos e ndjejnë veten të barabarta me të tjerët. Nga ana tjetër, autoriteti vendor, sipas drejtuesit të kësaj shoqate, i ka shpërfillur problematikat e adresuara për zgjidhje, duke mos i dhënë mbështetje këtyre vajzave dhe grave. Nga mbledhjet e shpeshta kohët e fundit, antarët e kësaj shoqate kërkuan me insistim që të bënin një protest siç është organizuar për ditën e sotme, duke kërkuar që atyre nuk ju njihen të drejtat dhe lirit, nuk e ndjejnë veten të barabartë me të tjerët. Ka shumë probleme infrastruktura në rampat, ka shumë probleme. Persona që janë invalidë, tetraplegjik, paraplegjik, nuk kanë akses, kanë vetëm shkallë, po jo akses ku ato kanë nevojë për të futur në bashki, mungon infrastruktura në institucionet shtetërore. Nuk e ndjejnë veten në asnjë drejtim të barabartë. Kanë shumë edhe dyert e bashkisë u mbyllen. Në momentin që ata kanë të shprehin një problematik, nuk din ku ta shprehin problematikën dhe shqetësimin që ata kanë. Si person ligjor i kësaj shoqate, kam bërë kërkesë me shkrim disa herë dhe më është kthyer një përgjigje jo e dur nga kryetaria e bashkisë, është kthyer përgjigje që nuk ka ambient. Ndërkohë që më kërkuan nëse unë kam dijeni të ndonjë ambienti, ju e kam sjell dhe me foto. I ambientin e duam për të zhvilluar aktivitetet dhe takimet me personat me aftësi të kufizuar. Pjesëmarrësit në protest janë shprehur se përballen çdo ditë me vështirësi të shumta që nisin me mungesën e një strehe mbi krye apo të ardhurat e pamjaftueshme. Ne protestojmë për të drejtat tona. Po sot ne kemi ardhur këtu për të përfaqësuar të gjithë invalidët, se jemi në nevojë. Të gjitha taksat përjashtohen. Ne nuk na dalin pensionet, ne nuk marrim asë një lojnë ndime, kemi kaq vjetë. Të sëmur jemi ne, unë jam bure grua invalid, edhe burin e kam invalid, fëmijës kemi, po vetëm ato të bankës që marim, ato nuk në dalin. Shumë gjana kemi të mongët, invaliditet shumë pak, me qera jemi, shpis kemi, nuk përfitoj, asi gjo nuk përfitoj. Për të drejta tona protestojmë, për fëmi tanë që i kemi me aftësi të kufizuar edhe s'po nga bëjt gjë, edhe për në përshkolla nuk jepin në ato mësuset ndimse. I kanë kërkuar drejtoreshat e shkollave dhe nuk i sjellin mësuset ndimse. Ne i kemi thamë, po të shi s'nëngjërët lafja, për ndaj kemi dalë sot këtu. Si pas drejtuese së shoqatës, bashkimi grave me aftësi të kufizuare të Shqipërisë në Durrës, Eca Tasha, janë rreth 300 vajza dhe gra të antarësuara pranë kësaj shoqate.